nga himnologjia e të premte së madhe dhe të shenjtë, në të cilën kremtojmë pësimet e shenjta shpëtimtare dhe të tmerrshme të Zotit dhe Perëndisë dhe shpëtimtarit ton Isu Krisht. Krerët e popujve u mblodhën kundër Zotit dhe kundër Krishtit vet. Fjalë të paligjshta than kundër meje: o Zot, mos më braktis. Ndjesat tona le ta shpijem të kulluara përpara Krishtit, dhe si miq të tij le të sakrifikojmë shpirtrat tan për të. E le të mos përmbytemi si Juda me kujdesjet e jetës, po le të thërrasim në dhomat tona aty që jeni qej, shpëtona nga iligu. Sot Juda braktisi mjeshtrin dhe merë djallin. Verbohet nga pësimi argjendashjes dhe bie jashtë dritës i erësuari. Se kysh mund të shikonte ai që shiti yllin për 30 argjende? Por për ne lindi ai që pësoi për botën, të cilit leti thërasim: lavdimë ty që pësove dhe bashk pësove me njerëzit. Dishepulli merej vesh për çmimin e mjeshtrit dhe e shiti Zotin për 30 argjëndë, duke e tradhtuar për vdekje ndër të paligjshtë me puthje dinake. Sot ndërtues i qellit dhe i dheut u thoshte dishepujve të tij: afroi ora dhe arriti Juda që më tradhton. Le të mos më mohoj asnjë kur të më shoh në kryq në mes dy kusarësh, se pësoj si njëri dhe shpëtoj si njëri dashës ata që besojnë tek unë. O Zot, kur shkoje tek pësimi vullnetar, u thërrisje dishepujve të tu. Ju që s'mund të vigjiloni një orë me mua, si mu zotuat se do të vdisni me mua? Pa shikoni Judën që nuk fle, po nxitohet të më tradhtojë ndër të paligjshtë. Ngrihuni, lutuni, letë mos më mohoj asnjë kur të më shoh në kryq. O zemër gjerë, lavdimë ty. Pasi të mohoj tri herë Pietri, në një herë ju kujtua e thëna jote dhe të pruri lot pendimi: o Perëndi, ki më shirë për mua dhe shpëton. Leje të kryqëzohet, thërrisnin ata që përgëzoheshin gjithnjë në dhuratat e tua dhe kërkonin të mernin keqëbërsin në vend të mirëbërsit, vrasësit e të drejtve.
dhe ti heshtje, o Krisht, se deshe të pësoje dhe të nashpëtoje si njeri dashës. Më dhanë vrerë për të ngrënë, dhe kur pata etje, më dha ditën me uthull. Po ti, o Zot, ngjallë më dhe do t'ua shpaguaj. O, si Juda, dishepulli yt një herë mendon të tradhtin kundër teje. Hëngri darg bashk dina Krisht keqdashsi dhe i padrejti, dhe pastaj vajti dhe u tha judejve: sa mi jepni që t'ju tradhtoj atë që shkeli kanunin dhe profanoj të shtunën? O Zot, zemër gjër, lavdim ty. Ai që vishet me dritën si rob, rrinte me këmbë i çveshur për gjykim, dhe priti në nofull shuplak prej duarsh që i gatoi. Dhe populli pa ligj e mbërtheu me kryq Zotin e lavdis. Atëherë kurtina e tempullit u ça, dielli u erësua, e duke mos doruar të shikoj të shahet Perëndia prej të cilit dridhet gjithësia, atij le t'i falemi. Dishepulli e mohoi, po kusari i thiri: kujto më, Zot, në mbretërinë tënde. Kështu u foli Zoti judejve: populli im, ç'të kam bërë? Apo me se të ngafa? Të verbrit e tu i ndrita, lebrozët e tu i pastrova, burin që ishtë në shtrat e ngrita në këmp. O populli im, ç'të kam bërë? Dhe si mi shpagove? Në vend të manës vrerë, në vend të ujit, othull, në vend që të më donit, më mbërthyet në kryq. Mjaft kaq pra, do të thëras kombet e mi, edhe ata do të më lavdërojnë me atin dhe me shpirtin e shenjtë, edhe unë do të dhuroj jetën e amëshuar. Kur qëndrove për para Kajafës, o Perëndi, dhe u dhe tek Pilati, o gjykatës, fuqit qëllore u drodhën nga frika. Atëherë u lartësove me drurin në mes dy kusarësh, dhe u numërove me të paligjt, ti i pamëkatshmi, që të shpëtosh njeriu, o Zot, që duron të keqen, lavdim ty. Sot
varet mbi dru, ai që vari veun mbi ujra. Sot varet mbi dru, ai që vari veun mbi ujra. Kuror prej gjëmbash i vijet rreth kryes mbreti të ëngjëve. Me përpor të gënjeshtërt vishet ai që vesh i qiellin me re. Shoplak dënjoj ai që çliroi Adamin në Jordan. Me gosht du mërthyë dhëndëri i kishës. Me shtizu të shpua i biri i virgjëreshës. U falemi pësimeve të tua, o Krisht. U falemi pësimeve të tua, o Krisht. U falemi pësimeve të tua, o Krisht. Rëfena dhe ngjalljen tënde të lavdëruar. Të mos kremtojmë si u denjtë o vëllezër, se për pashkët tona u sakrifikua Krishti Perëndia. Po ta pastrojmë veten tonë prej çfarëdo ndyrësie dhe t'i lutemi sinqerisht. Ngriu, o Zot, shpëtona si njëri tashës. Kryqi yt, o Zot, është jetë dhe ngjallje për popullin tënd. Dhe duke patur besë në të, të himnojmë ty, Perëndin që u kërqëzove, më shirona. Lavdiatit e pirit dhe shpirtit të shenjt, tani e përherë dhe një jetë jetëve, amin. Kur të shikon dhe të varur ajo që të lindi, thëriste, ç'është ky misteri çuditshëm, o biri im? Si po vdes mbërthyer truporisht mbi dru, o falës i jetës,